jemi rikthyer në këtë pjesë të fundit, dashur miq, dhe do komunikoj një lajm që është bërë publik përpara disa ditëve në të gjitha mediat. Gjykata e Tiranës ka dënuar me 7 vite burgim Bejo Breshën si person përgjegjës të shfrytëzimit si prostitut të tre vajzave në Tiranë, ku një prej tyre ka qenë një vajzë e humbur dhe është trajtuar gjatë në studion e emisionit Pa Gjurmë, kur fatmirësisht ne kemi gjetur atë vajzë. Me mua në studio është Elton Qyno, gazetari i cili është marrë me këtë histori dhe pse kaq vonë duhet të vinte dënimi dhe arrestimi i këtij personi që ka shfrytëzuar tre vajza, ku njëra prej tyre kishte humbur dhe kontaktet me familjen dhe është trajtuar në këtë studio, ju e dini shumë mirë. E ka deklaruar live që jam një vajzë trafikuar. Në fakt trajtimi në këtë studio është ka ndodhur në përpara një viti. Përpara një viti dhe faktikisht arrestimi i personit që ju përmendët, që është arrestuar dhe dënuar nga gjykata e Tiranës, ka ndodhur në fund në mos gaboj diku tek muaji nëntor i vitit 2018, gjatë një periudhe 3 apo 4 vjeçare, vajza që ju e keni trajtuar me iniciale ZM, por edhe dy vajza tjera kanë qenë në mbikëqyrjen e këtij individi duke i transportuar, por edhe duke luajtur rolin e tutorit të tre vajzave dhe të cilave i gjente klientë kundër me qëllim krye marrëdhënieve seksuale, sigurisht me pagesë, ku një pjesë të parave e suportonte apo e merrte vetë personi që tashmë është dënuar nga gjykata. Pra, një person kemi të dënuar deri në momentin? Një person kemi të dënuar, ndërsa të tre vajzat janë proceduar për aktivitetin e prostitucionit dhe pavarësisht se njëra prej tyre nuk ndodhet në Tiranë dhe që besohet se ndodhet në Izrael, por fakti është që edhe lajmi mirë është që njëri nga persona që e ka shfrytëzuar vajzën që ne kemi trajtuar si rast të humbur, por edhe që familja ka denoncuar si të humbur, është dënuar nga gjykata e Tiranës dhe momentalisht ndodhet në burg. Për sa i përket pse ka ndodhur një fazë kaq e gjatë Eltoni, ne kur kemi trajtuar historinë e vajzës dhe e kemi gjetur, ajo kishte humbur kontaktet me familjen përpara shumë vitesh, një vajzë trafikuar në Shkodër, në qytetin e Tiranës dhe më pas kishte përfunduar në një tjetër shtet. Fatmirësisht ajo jeton mirë, tani ka nisur një jetë së re, është martuar. Ne kur kemi pasur në një lidhje live këtu në studio, ajo ka rrëfyer një dramë të vërtetë. Një vajzë e cila ishte trafikuar për vite të tëra dhe niste trafikimi nga familja e saj, nga xhaxhaja e saj. Janë deklarata që janë bërë live në këtë studio, prandaj të pyeta, një të arrestuar kemi? Tani do të bëj një parantezë, pavarësisht se ajo ka telefonuar në studion tonë dhe ka deklaruar. E kemi patur me zë dhe me imazh, po. Që jam mirë dhe jam martuar apo kam krijuar një familje, unë jam skeptik në këtë drejtim pasi nuk mund ta besojmë 100% nëse ajo. Po, bëhen hetime, padyshim. Është 100% e sigurt në Izrael apo në një vend tjetër ku mund të ndodhet. Por fakti që vetë ajo ka deklaruar se xhaxhaja e saj e ka trafikuar, por edhe tashmë që ka dalë me dokumenta gjyqësore, por edhe me dokumentat e prokurorisë që rasti që ne kemi trajtuar është një rast që është shfrytëzuar nga ana e Bejo Bashës, dhe në këto kushte, kur kemi dhe një vendim gjykate dhe kemi një fajtor dhe nga ana tjetër kemi dhe tre procedime tjera për aktivitetin e prostitucionit që dhe vetë rasti jonë me iniciale ZM është trajtuar nga ana ligjore dhe është quar në gjykatë si e pandehur, pavarësisht se në munges për akuzën e prostitucionit, do të thotë që vërtet kjo vajzë ka qenë në rrjetën dhe në të gjithë linjat e trafikut të femrave në Shqipëri, kryesisht në shfrytëzimin e prostitucionit. Duhet të them që ka qenë një grup shumë i madh për të rast, pavarësisht se kemi vetëm një të arrestuar dhe të dënuar. Kjo çështje është ndarë dhe hetimet për më tepër vazhdojnë në prokurinë e Tiranës. Është një çështje që nuk kanë qenë raste apo klientel dosido, pasi në po të lexosh dosjen e prokurorisë, por edhe vendimin e gjykatës tregon qartë që në të tre apo në të katër episodet që janë dokumentuar me pamje filmike, përgjime, por edhe vëzhgime në teren, është Bejo Basho ai që koordinon klientët me vajzat, është Bejo Basho ai që i transporton vajzat në drejtim të hotelit, dhe është sërish Bejo Basho ai që merë faturat financiare, por edhe ai që merë edhe, apo që koordinon saktësimin e çmimit për çdo akt seksual që ato mund të kryerin në hotelet në ndryshme të Tiranës. Zhvillohet në Tiranë. Bëhet fjalë sigurisht në Tiranë, bëhet fjalë për shtetas shqiptar që janë përfshirë në krye të marrëdhënieve seksuale, janë shtetas italian që janë përfshirë në këtë dosje.
por edhe shetas të tjerë kryesisht rezulton njëri që është drejtor sportiv në një klubi futbolli në Tiranë, por edhe personat të tjerë të cilët tashme janë dokumentuar nga prokuroria dhe janë akuzuar për vepën venale të prostitucionit. Qfarë viti ka ndodhur? Janë me disa episode. Tre episode apo dy episode në Mosgaboj janë në vitin 2018 dhe një episode është në vitin 2019. Pra do të thotë që vajza ka qenë këtu, pavarësisht se nuk e mbaj mend me saktësi cila ka qenë dita apo muaji kur ka dalë në studio dhe ka deklaruar që jam në Izrael, po fakti që ka qenë në 2019 në dokumentuar që vajza ka qenë këtu, do të thotë që mund edhe telefonatat të bëhen. Vajza është dokumentuar që ka hyrë në Shqipëri nëpërmjet sistemit Teams? Jo, njëri nga episodet që prokuroria ka dokumentuar. Se vajza ka hyrë vërtet në vitin 2019 në Shqipëri sepse ka ardhur ka takuar familjarët. Ushtrimit apo shfrytëzimit të prostitucionit, një nga episodet është në vitin 2019, ndërsa në 2018 ka dy episode të tjera, të cilat prokuroria dhe policia i kanë dokumentuar me përgjime dhe dëshgime, cilat kanë qenë dhe provat kryesore që kanë sjellë dhe më pas dënimin e Bejo Bashos. Është një dënim që është marrë me 7 vite burg, por për shkak të gjykimit shkurtuar është ulur diku te 4 vite 8 muaj burgim. Pra dënimi përfundimtar i tij është 4 vite 8 muaj burgim pasi përfiton nga ulja e dënimit për shkak të gjykimit shkurtuar që ai ka pranuar. Vajza që flasim, që është trajtuar në këtë studio, pak kohë kaq ka kaluar të 18-a. Atësh nuk është minorene, po vajzat e tjera ke informacion? Datën moshë madhore janë? Jo, edhe vajzat e tjera kanë qenë në moshë adolescence. Moshë adolescence. Nuk di nëse kanë qenë të larguara apo të denoncuara nga ana e familjarëve në organet e policisë apo jo, pasi për fakti që kanë qenë në të implikuara apo si thuash që kanë rënë në këtë rrjetën e trafikut apo të shfrytëzimit të vajzave për prostitucion, tregon që edhe ato do kenë pasur probleme me familjarët e tyre dhe në këto kushte për të siguruar dhe garantuar jetesën e tyre në Tiranë kanë pranuar që të bëhen pjesë e këtij mekanizmi të shfrytëzimit si prostituta në hotelet e ndryshme të Tiranës. Deri në këtë moment e thash edhe një herë që kemi vetëm Bejo Bashon të dënuar, por që sigurisht hetimet po vazhdojnë dhe do ketë se jo dhe mbase rastet të tjera nëse ka vend për arestime apo jo për lidhë me të çështje. Por që akuza e prostitucionit dhe shfrytëzimit prostitucionit në Tiranë, por edhe në disa qytete të Shqipërisë është një veprimtari kriminale shumë e gjerë, pasi shpeshere edhe vetë vajzat pranojnë që të bëhen pjesë, qëfë nga kushtet e vështira ekonomike, qëfë nga mos pasja afër e familjes dhe mund të gënjehen apo mund të tundohen nga një tutor apo nga një shoqe e tyre, pasi nuk kemi vetëm raste kur tutorët janë të seksit mashkull, po kemi edhe shumë raste tjera ku tutorët janë të seksit femër, ku vetë femrat i tundojnë këto personazhe që janë të larguara nga familja, kanë problemet me jetën e tyre sociale, ekonomike. Dhe kjo gjë ka ndodhur me vajzën që kemi trajtuar në këtë studio ministriale të ZM. Rasti konkret është rasti më i qartë se si një moment është largu nga familja dhe pavarësisht se ashtu pretendon që është abuzuar dhe është tentuar të trafikohet nga xhaxhaja i saj. Është e vërtetë, pak më shumë shprehur vajza, ne nuk e dim, do të jetë do të jenë institucionet ato cilat do të hetojnë dhe zbardhin këtë histori. Ka pasur probleme në familje, qoftë me familjen e saj, por qoftë edhe me familjen e rrethit farefisnor apo shoqëror të saj dhe në këto kushte për të siguruar gjithçka, duke filluar nga jetesa, duke filluar nga prania apo të qenurit një banese për të jetuar, diçka më tepër ka pranuar apo është përfshirë Bejo Bresho, i cili është dënuar tashmë, ka marrë një dënim me 7 vite burg. I mbante me dhunë adoleshentet, 3 adoleshentet, pasi nga informacionit që ne kemi mësuar që vajzat mbashin me dhunë një apartamentu në Tiranë dhe detyroheshin të ushtronin prostitucionin. Në fakt, nuk e di sa të saktë kemi informacionin, po këtë informacion kam mbritur. Nuk di të them saktë, po fakti që ndaj ti është gjetur një akuzë për shfrytëzim prostitucionit. Ndaj ti ka një vendim tashmë të shpallur nga gjykata e Tiranës për dënimin e tij, por edhe fakti që ky personazh i transportonte, i çonte në banesën e tyre. Pra ishte në vëzhgim. Ky personazh i krijonte mundësinë e gjetjes së klientëve, por edhe i krijonte edhe përcaktimin e çmimit për çdo klient se sa duhet të paguante për të kryer marrëdhënien seksuale, do të thotë që ai ishte
ishte kthyer në tutor model i këtyre vajzave, pa dyshim që nëse do të bënte këtë pjesë, nuk mund të mos besoj që mos bënte edhe pjesën tjetër duke ushtruar dhunë, duke ushtruar presion psikologjik, në mënyrë që për çdo situatë pakëndshme ato të mos pranonin apo të mos i bindeshin urdhrave të tij dhe në këto kushte nëse do ketë pasur dhunë psikologjike, pa dyshim që do të kenë denoncuar ose jo, por fakti që ka vetëm akuzën e shfrytëzimit, shfrytëzimi prostitucionit të rrjedh nga një sër faktorësh, jo vetëm fakti që të gjen klientin, përcakton çmimin, bën transportimin, rrjedh, prandaj quhet shfrytëzim, rrjedh edhe nga faktorë të tjerë që është dhunimi psikologjik, dhunimi fizik, deri tek sigurimi i mjeteve për të krijuar një bazë qëndrimi të vajzave, deri momentin e sigurimit sërish të hoteleve apo mënyrave të tjera të përcaktimit dhe që qartësojnë më së saktë se çfarë si thosh përputh apo kultivon akuzën e shfrytëzimit prostitucionit. E qartë, Elton, dhe janë histori vërtet të trishta, histori të dhimbshme, një prej tre vajzave e cila është adoleshente, por ka qenë e mitur në momentin që është trafikuar. Unë e kam patur në këtë studio, e kam trajtuar historinë e saj, ka qenë nëna, babai që kishin humbur çdo lloj kontakti me vajzën që në moshën 14 vjeçare dhe ajo fare emisionit pa gjurmë u gjet në moshën 18 vjeçare në një tjetër shtet dhe sot ne mësojmë nga policia që ka arrestuar personin që ka shfrytzuar atë të mitur edhe pse ka të tjerë. Besoj dhe dyshoj në atë rrjet. Unë të falenderoj Elton që të pata. Faleminderit edhe ju. Dhe kështu dashur miq, kemi ardhur në fund edhe për këtë pasdite. Ne bashkë takojmë nesër, mos harroni në të njëjtën orë, ora 16, live këtu në Report TV. Bashkë natë mirë.